Mirëmëngjesi. Pas Prishtinës, Pejës dhe Prizrenit, po ashtu edhe disa qyteteve të tjera më të vogla, tashmë i ka ardhur rradha edhe qytetit të Podujevës të bëhet me qendër të autizmit. Kjo me iniciativën e shoqatës së autizmit në Kosovë. Më shumë detaje edhe për rëndësinë e hapjes së këtyre qendrave dhe për shërbimet që ofrojnë ato për fëmijët autist, na tregon kryetari i shoqatës së autizmit, që është zoti Can Krasniqi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe zoti Krasniqi. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Në tregoni sot do të hapni qendrën në Podujevë, nuk ka shumë ditë që është hapur edhe në Ferizaj dhe është kjo me iniciativën e shoqatës që drejtoni ju, mirë po në bashkëpunim edhe me komunat. Gjithsesi. Së pari ju falenderoj televizorit Klan, si dhe televizoreve tjera që na kanë përkrahur zakonisht në këto aktivitete me tregu sfidat tona me të cilat ballafaqohem. Po sot në shkollën Ibrahim Rugova bëhet hapja e qendrës në Podujevë. Janë një 2-3 këthina, kanë hymjen e veçantë, kanë kushe relativisht e mira. Duhet të ceki që pajisit fillestare i ka sjellë, si zakonisht, zonja Shpresa Gjakli nga Amerika. Iniciativa ka qenë një psikologës tonë me prind, Harjeta Ukeli. Duhet të ju falimderojmë edhe komunës Podujevës, të cilët kanë kontribu që kjo me fillu me realizim. Dhe bashkëpunimi me komunat është se komunat ofrojnë hapsirat për të vepru këto qendra? Zakonisht shkojmë në atë formë, qenë se neve nuk kemi... Ndërkaq stafin, çfarë buxheti keni ju që të paguani stafin që do të punojnë? Jo, ne si shoqat, ma shumë kemi iniciativa dhe avokime. Neve shkojmë në për komuna me iniciativa, ata zakonisht në përkrahin, apo mos të mëndërsjellët, e përkrahim njëri tjetrin dhe hapim qendra tila. Ne në fillim kontribuojmë thamë me pajisje fillestare dhe me kuadra. Për shembull, kjo Arjeta ka studiu apo ka kry një kurs 3 mujor aktiv për autizm në Tiran, në qendrën e mirë njohur të Liri i Berishës. Gjithashtu edhe kuadra tjera kemi shkollu atje. Dhe profesion është psikologe. Psikologe, por e trajnuar me programe plotësuese specifik për këta fëmi. Po, dhe sa staf do të ketë në atë qendër? Për fillim do të fillon me një. Komuna ka psikologën? Vetëm me një psikologë. Komuna ka premtu që do të nxerë buxhetin, se për ndryshe prej ministrisë thuhet që këta kanë një buxhet të caktuar për këto raste. Do të fillon një pagese rregull të një koordinatore të qendrës. Por duhet të ditë që punën me fëmi e paguajnë zakonisht prind. Rastet të caktuara, kur mbledhen 2-3 fëmi, atëherë ka mundësi apo ka hapsirë më mbulu edhe ndonjë rast social. Ashtu ja bëjmë neve në Prishtinë, do të thonë me pagesë pak më të madhe të prindve dhe me rroga pak më të vogla të terapisteve, del hapsirë që mu kontribu edhe për ndo një rast social. A funksionojnë kështu gjitha qendrat, që stafi që punon që merët me fëmit autist paguat nga prinderit e fëmive? Të gjitha qendrat të cilat neve kemi mujt me qeli, kemi qeli në këtë formë. Muj me cek që në Prizren funksionon shumë mirë, punojnë nga një orë në dite, jënë tre terapist në pej mjerësht jo fort mirë, se prind kanë shpresu ndoshta që të gjitha pagesat i mbulon komuna, apo shoqata, apo dikush tjetër që s'kemi mujt. Po, çfarë shërbime ofrohen konkretisht zoti Can për fëmit? Po e dim që këto qendrat funksionojnë zakonisht në shkolla, që fëmit përpos që shkojnë në këto qendra, do të thotë vijojnë edhe mësimet në shkollat përkatëse. Mirë po, ata që ende nuk e kanë moshën për të viju mësimin, çfarë shërbime marrin në këto qendra? Qasja generale është që këta më inkorporu në shoqni, do në më tonë mos me pas këthinat e veçanta mos të më specifike apo qendra ku trajtojnë veç këta thmi. Këta duen mu trajtu në përshkolla gjithësish në qendrat të përdiqme. Ndër me tonë hapsira ku frekuentohen të gjithë si që janë shkollat. Por duhet me di që shkollat e kanë moshën shkollore. Neve kemi pas këtu një pilot projekt në Prishtinë në shkollat e bashkangjitura, të cilat tani një ministria e ka politikën që ti mbyllë si klasat e bashkangjitura dhe fëmit ti drejtojnë në klasat e regullta. Por mui me thonë që ende nuk kanë kriju kushte që me të vërtet fëmit me këto nevoja të shkojnë në klasat e regullta me asistente paguar prej
shtetit, thjesht nuk ka kushte ende për hap shumë i mirë, ide shumë i mirë, por ende nuk është e realizueshme te ne. Për tu trajtuar tamam siç duhet. Për momentin të gjithë fëmijët që shkojnë për shkolla paguhen prej fëmijëve, prej prindve. Po. E, sa fëmijë do ta shfrytëzojnë qendrën e autizmit në Podujev? Do të fillon me tre të cilët e dimë dhe të cilët janë paraqit. Kjo njëkohësisht do të jetë ftesë për të gjithë prindët e Podujeves, si dhe qyteteve tjera që të angazhohen, që të paraqiten në këto qendra dhe të i hekin dilema, të këqyrin çka mundën me bo, si mundën me vepru, ndër me thonë të marrin informata, të informohen mirë fillt, pastaj në bazë nevojave të hjetë edhe në ndonjë terapi. Terapia e tyne që aplikohet tani, edhe që ka shumë terapi, kjo është terapia me njohur që ka pas sukses është ABA. Analiza e sjelleve, ndër me thonë, është një metodë edukative, thjesht, nduhesh me punu një me një. Është një lloj shkolle, se cili fëmi e ka planin individual me të cilin punohet, se cili fëmi autist është të rrasë në vete. Dhe ju, të tha që janë tre fëmi në Podujev, mirë, po ju me ndoni që ka numër shumë të madhë, po pse nuk prezentohen këta fëmi ose zotican, sepse ju me ndoni që jo vetëm në Podujev, po me ndoni që numri i fëmive autist është shumë i madhë se sa paraqiten. Jo që mendojmë për ne. Zyrtarisht, a dihen sa persona autist janë në Kosovë? Neve kemi fakte, tash po i tregoj të numra, le të kalkulojnë edhe shiqust vet. Para 6 viteve ka qenë janë në 120. Shifra zyrtare në Amerikë. Një fëmijë i lindur në 120 është me autizëm. Po, kjo ka qenë para 6 viteve. A përfshihet edhe Kosova në këtë rast? Këto janë analiza amerikane, sigurt në Kosovë për shkak që kusheve ambientale numri është edhe më i madh. Se një prej parametrave që ndikon të këta fëmijë është ambienti. Dhe nëse marim që Kosova është ambienti pa kontroluar, qoftë përka ushqimi, qoftë përka ndotja e këto që po i përmendim përgjithit, atër besa që është më i madhë. Më i madhë. Pse nuk paraqiten? Por vetëm dashëm e cekë në falë. Para 2 vitev, në Amerikë është një në 68. Dërë me thonë mërënda 6-7 vitev është në dyfishu pëtuaj numri. Nuk paraqiten, një, diagnostifikimi mirë fillt mungon, edhe qka nështë është me rëndësishmi edhe që paraqiti kush po indimon. Dërë me thonë që po flasim për Podujev, ku sigur numri ty në duhet jetë 3-400, po flasë për nxansë, jo edhe për të rritur, e neve filloj me 3. Por prapë se prapë, neve mendoj ma mirë të fillojmë disi, e të vazhdojmë se të mbesim duke u ankuar që janë 200 e kusure kështu me radhë. Po, po tha që nuk paraqiten sepse nuk ka kushte që merren shumë me ta. Dhe ju e përmendët që këto qendra funksionojnë me pagesën e prindërve që kanë fëmijë autist. Po. Mirë po, a do duhet që institucionet tona të ndajnë buxhet dhe të funksionojnë këto qendra tamam siç duhet? Sigur. Dhe mos jetë barë e prindërve të cilët kanë barë edhe për sigurimin e terapisë për pas funksionimin e qendrave. Sigur, po prapë se prapë po thëmë kjo është ndërsjelë. Një më fajnë e parë unë e jalon neve prindve që nuk kërkoj ma syqelt para komunav dhe para shtetit nevoja tona, nuk i paraqesim neve. Këta shteti mundohet në mënyrë më të letë me kalu duke thonë që po ju ndimojmë për 2 prill, për vitri ndër një dhurat. Për datat e caktuara që janë. Për datat e caktuara, ku ma shumë e kanë si, më së thëmë, ceremonial politik të tyre se ndime mirë fillt. Për prapë se prapë, unë e pëtëm ma shumë i fajsoj print, të cilët nuk jemi ma të organizuar dhe ma konkret në kërkesa tona. E qartë. Faleminderit shumë, zotë i Krasniqi, që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit për juve edhe i herë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakuemi nesër.